Një aeroplan me 99 persona në bord dhe 8 antar të ekuipazhit është rrëzuar në qytetin Karachi në Pakistan. Vetëm pak minuta pasi humbi nga radarët, mjeti fluturues i cili ishte nisur nga qyteti Lahore u përplas në një zonë të banuar. Ende nuk janë zbardhur rrethanat e ngjarjes, por autoritetet bëjnë të ditur se piloti kishte raportuar probleme teknike. Numri i sakt i viktimave nuk dihet ende, ndërsa kanë nisur hetimet. Ngjarja e rëndë ndodhë vetëm një javë pasi Pakistani lejoi rifillimin e fluturimeve, të cilat u pezulluan 2 muaj për shkak të pandemisë.